Me përqindje përafërsisht ka mundësi rreth 40% mendoj, mm ndoshta dikun 46 a 7 deputetë, s'di sa i vjen me numër deputetëve. Një ngritje të ndjeshme ndoshta ka me pas LDK-ja, rreth 20-21%. Për shkak djalit tënd? Për shkak Lumbardhit, sigurisht, për shkak Lumbardhit, do të një kontribut shumë të mirë edhe jo, është një listë shumë e mirë. I kom kqyr listën profili i njerëzve që janë në listën e LDK-së, për me është ma shpresëdhënës. Po edhe o tregu për me ma themi koherent vetë edhe Lumiri, domethënë ka pas konsistencë në qënimit. Edhe e kum vrejt, se më intereson konsistenca e njerëzve. Kur thush një gjë s'bohet, s'bohet dhe ka qëndru. Pavarësisht pasojat që ka mund i ketë, ka qëndru. Për mu është me rëndësi që një fjalë që i thu me mbajt. Edhe për që të thanë dyqysh, e shoh se njerëzit fillojnë me besu që dikush që thot diçka, E mban. Momentin që po i luajm fjalët pastaj a ti po ku po vjen kryt po i luajm fjalët mandej tani po për ngadal po të hup vota, po po zgjat. E ky tash e ka marrë një qëndrim e unë mendoj se njerëzit kanë fillu me besu që qëtu ka mundësi me fol, ka mundësi me debatu dhe mendoj që ka për me edhe program. Ka Sa, program. Salih, faleminderit shumë që ke në debat analizë. Faleminderit shumë Kastriot. Faleminderit shumë Balton që ke pjesë e debat analizës.